O kojshi, o kojshi jo. Hajde more se në 10 ora u bo more burri fort. Ej more kojshi, po s'po të bëhet vonë kur. Hajde mu! O prej kësaj pune, o s'ka vazarovare. O se i qesi më vavlaj, me të në kanale. Prej 10 deri 22 duhet me punu për popull. Hajde bre kojshi, qa po më këshyrë kështu? O se i qesi më vavlaj, me O, Allah, i le unë ju du shpinë e juve fort. Au, basalo. Mirë mrama popullat e dashtën, mirë se erdhët edhe sonte në kanal. Ku tjetër pos në First Channel me mu e bacën kom kryq. Prej 10-ve me të bacës 22 këta tri që shpjethojnë që është. E, sa i përket zgjedhjeve 3 nëntorit, mendoj. Ej, ej, ej. Nal, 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 se je trullu krejt ty nga mas tyne, o, kojshi ka dale, brejer. Mëse më hitë zgjedhë që janë do sene ma tjera, shumë më të rëndësishme që janë bo do. Qa ka, bre, ma të O, ka rëndësishme? dale, bre, kojshi, se edhe, Marë edhe Valoni, o ka ma shtyn kanarin bash për gjithë natë, bre, burri, dhe na myti, a pishe. Po kur sa kanë shty politikan Valoni, Valoni. Ka dale, Edhe prom bre, që shto Po të e mush politikan plot, pi mush televizionin politikan, hej, marë, bacalok, kështu që afru kjo fushat, gjitho 3-4 ditë edhe. Vallaj, më boll po mërzitna. Qysh? Boll po mërzitna. Po mu je kam dhimesh, marë kojshit, ka ra nuri dek të nga mas tyne, i kom ra pishman Po, bre, qëtë. Vallaj, që të mishim ka o. Wow, i kom ra pishman që të kom thonë me nga mas tyne, pasha zote, se shkove dam. Ja, po, që, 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 Mo, që, bre, kojshi edhe që, të nga, le të nga mas tyne, po edhe je ka u beson, çka mas keq, unë paca nuk ka Po i thonë. besoj krejtve, po s'po mujsha me votu për krejt. Po nuk të ka thonë marë baca me ju besu, pasha zote si kom thonë, veç kom thonë nga mas tyne e një. Hajde kallzoj baca pak, e baca të kallzon ku për i me, ku për ma i. Hajde bra kojshili, kem me fol për ta boll, po po më dhimesh, ko ke lodh, ko ke këput, edhe nuk kom qef kështu edhe dita bukur e gatë. Na edhe pi kem bukur vonë. Valoni po na vanon ka pak me këta Po, politikaj. ko me ta vanu, kur po ta shtrin pra plan programin, po, stu, detin Adriatik ka me ta shtin Kosovë. Hajde se s'ka dert. Hajde bra na i lajm bra kojshi. A e ki kqyr këto lajme i që a ki? A veç fushatën, unë i baca e ka kqyr do. Ja ka shtangu njëna. Kush? Tata, majt. Ha? Jacobsoni. Oho. Po, Amerika. Hajde, hajde lexoma se s'po du pa ani me Jacobson, SHBA nuk do të toleroj manipulime në zgjedhjet e 3 nëntorit. Liderët e subjektit politik të Kosovës janë pritur sot nga ambasadorja e SHBA-ve në Kosovë, Tracy Ann Jacobson. Merret vesh se në takim temë e bisedimeve ishte çështja e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit. Në takim nuk ishte lideri i vetëvendosjes Albin Kurti, transmeton KTV-ja. Nal. Ha. Nal. Nal. Qashtu. I ka pa baca. S'ki nevoj mo. Ku bre i pa? O, lajmi ko ka i dishëm, i dishëm, e pava, i thirri, i qoj krejt aty, ky zotnia, dul tha, jo ky vet, po dul tha, nuk e më kanë thirr, nuk e më kanë bo shkres, nuk shkova që ky vetë vendosi. Albinia? Po, ky nuk është që s'o shku aty, po nuk e kanë thirr. Sipas ti, Jacobsoni i thirri krejt ta se o ka i vjen era ka pak. Apo do me të kallzu drejt o ka i vjen era edhe Amerika e din, pa Amerika krejt marrë i kish pas në xhepa, krejt që kanë fol në për xhepa i kish pas. Po krejt botën marrë, ani kur thanë edhe Prishtinën, më ka shti me kesh, ai Prishtina shkon i kallzon vet, se s'ka Po, çare. S'keni pas nevojë me harxhu të na Jo. teknologji. A marrë kush i kishin pacit një hartë aty. Ku? Po pishe baca televizorin, bra pishe gazetën, ka pak, po lexoj u knaqa fushatën qështu këto, mytën që si pëllavrash. Edhe e kishin qitë Kosovën, tha, e kanë përgju, tha Merkel, kënë Gjermanin, e kanë përgju Spanjën, e kanë përgju Evropën, tha, e kanë përgju edhe Prishtinën. Që aty e kom boj gaz, e kom boj gaz. Jo më shko glu, a ti pse e bona e gaz? A Prishtina, po Prishtina duhet me raportu për gjithë sabah, se e kem zot shpije, po nejse, mirë bëllë. Edhe Jacobsoni sot, ju tha, a di shka ju tha? So ka i vjera, pasha zotën o ka i vjera. Jon ka don, jon ka mundohen me vjedh ka pak apet, vota. E pasha zotin vjedhshin, le po qit liberalizim viza, o bra qit, qit masin që jo ardhe, që jo bo, tonat punë që i ka bo Doda Vlorë, që i ka dho vorma, o qysh i thash? Me, me, Ja, ma, Do, ja, ta. ja, bra, Nis vallaj, qeveria Vlora Çitaku. E, Vlora se baca nuk i thot dat. S'kam nevojë se ajo e re mos ma është. përzi Dan, datën. Po. Jo bra u habita. U habita se po i thu ti datë Më bone kësaj nervoz. fisnikës teme, po i thu datë që ashtu. Edhe tonat punë që e ka bo Vlora, pasha zotin i ka thirrë ajo Jacobsoni, ai tha, cëll boni vaki, cëll një. A cëll një defekt u bo, dine që shku dëm. Shku dëm, edhe ju ndalë zbet bom nuri. Nuk ish ka e lexon që ata mu. Pa çfarë lajmi tjetër kallzon, edhe në guxofshin. Këta bovaki do mushën të rimni, kujtojnë që është sukur konga që është shkua. Vallaj rrezik e keni bë, se jeni të monitorum me atë llupën e madhe. Kër, ja u ka lëshu reflektor në tana onë, jo veç Amerika, të krejt Evropa. E mos na merrni në qafë marrë popullatën, kush të fiton marrë dhe të fiton, nuk u bo kiameti, unë jam ka e di pak Edhe këto nuk janë bërë zgjedhje për kryetar qeverie, nuk po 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 pe qytujt i vjera shkon andaj. Pasha zot, shka ki më, shka marr me këto turbia. Jo po mos e me Amerika, o gjë këtyre. A, kojshi reflektor. Ka pa të janë kodë, po tek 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 tek. Shka krejt krejt botën e kish pas shuplak dosht. Ka kopin në binoti. Ka pelsasin, po kjo po thot, ani qysh fare. Po ngu prom të fol telefon. Jo. E po. Jo, pasha zot. Shka, mua? Ja, ja, jo, jo. Po, po, po i thonë! Ha. Po, ma, ma, se mu më gënaj sa ardon. Bacën, Ma, mund të këngu, bro? Jo, ma. Ha, ja, po, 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 po. Jo, e dita, e dita. E, të të atifeke, në atifetja. Thot të të atifet, qytetarët e Kosovës nuk jetojnë më në frikë. Tha, ma e kem, e kem pre tutën. Kër, kuj, kuj ka thonë? Hajde lexo ma herë. Presidentja e Kosovës, Teti Atifete Jahjaga, deklaroi se Kosova tani ka hapur një kapitull të ri. Po. Ku qytetarët e saj nuk jetojnë më në frikë dhe kërcënim, por në por në një vend ku ne po përpiqemi së bashku me aleatët tanë, me ju të kthehemi në një vend të shpresave të forta të dhe mundësive të mëdha. A po, kojshi në Britani të Madhe i ka thonë qëto fjalë, me do shtete islamike, me do, Po të kallzoj drejt, edhe nuk ka faj se jemi kon tut fort që atëherë mas lufte në luftë. Marrë në luftë jemi kon tut fort, po edhe mas lufte deri në një farë periudhe tash e kem pre tutën. E din edhe Atifeti që kush për kanë s'ka lodhet tu heq, veç kush të mundet me i mshu trupët thur, sa të munden, e për këto, për, për popullat, popullata ala ka pak, ka pak, e ka i farë tute, e ka i farë tute, marrë se me nëzjo ka habuk, marrë për izat zotit. I ka sytë ka Evropa, ka bota, ka Kush pi gjun naj kafshata, kush pi gjun, a gjaku më një lajm mirë, marë, Ha, ma. A, inshallah e ki të shkrum që aty që i pasha zotën, bëllë kom dasht atë farë qike, kom i dasht hala ma shumë. U, qa kish bo kthesa, jo, mashallah. E, Atifetja, nërë bërë se ta Qa mo ke prapë më tu i dash qikat e reja Jo, marrë qikat e reja, pa grue martu, më është, po është, është i shkon, i shkon e zoja fort. Fort ishe zoja. Edhe nuk e ka ditë baca bashkë për qëta. E kom një lajm fort mirë, edhe inshallah e ki të shkrume. Edhe kojshi të Atifeti që kesh. Krejt para, krejt britanikëve, para krejt atyne burra u shteteve islame që kenë shtetet mëdha të vogla, krejt, ja u tha do fjalë kokër, ka dal dale, pa u ngut hiq, pak i zgat ka ato rrokjet, po apet i kom thonë atij bra atij djalit, edhe Ja, i ty thash, thash, edhe une. pa i thash bra ty me i thonë, o, Pse, bre, thuj te bra te mo, te? mirë pa anglisht po i del mirë. Anglisht. Anglisht a ka fol mirë. O, anglisht, marë. Mos ja, mos ja doj, shqip mos fol. Ani vacalok edhe kur pi merr qëndrimin pi qet komën mi kom. O vallaj Atifet veç jam edhe i parë sytë shat. Mashallah ko. Hiç më. Po je përfaqësuese e din, mos më këna marrë këtu ka dalë. Ta, mos e u mahnita. Përfaqësuese e din. Edhe i ka fol fjalë të mira atje. Popullata në Kosovë s'ka tut mo. Jemi demokrat, jemi liberal, jemi njerëz të paqës, njerëz të mirë, fuqi s'kem kërkuj me i bo kurgjo, s'kem qarë vakot mirë, hajde, hajde. Kosova ndër 5 vendet e para reformatore në botë të bërit biznes. A për qëta thajta? Ku, kojshi lexom? E, ba. Lexom, kojshi, veç ka dale. Që tha që i Veç, ja, dhe pse lexom, kojshi? Ha. Jam gëzu fort, fort, pej 189 vende ishim dalë në 86-ën, kojshi. Po, mirë. Kjo është një sukses, po po kom qef me ma lexu ti edhe i herë, se unë lajmin e niva, baca, edhe s'kam qare pa e përmen. Popullatës. Hajde herë. Në raportin e saj kredibil të bërit biznes 2014, Banka Botërore ka ranguar Kosovën në pozitën e 86 nga 189 vende të botës në lehtësinë e të bërit biznes, duke vlerësuar kështu pozitivisht ndryshimet dinamike dhe lehtësimet e bëra në ambientin e të bërit biznes në Kosovë. Në dy vitet e fundit, Kosova në përgjithësi është ngritur për 40 pozita në ranglistë, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Tregtisë e Industrisë pas publikimit të raportit. Zëvendësministri Nikaj ka falënderuar Bankën Botërore si dhe USAID-in që kanë ndihmuar Qeverinë e Kosovës me projektet e tyre në implementimin e reformave si dhe përmirësimin e ambientit të biznesit. Ai po ashtu ka falënderuar dhe ish zëvendëskryeministren dhe ministren e Tregtisë dhe Industrisë zonja Mimoza Kusari Lila për leadershipin e saj gjatë dy vjetëve të kaluar. Nal. Nal, qëtu të prita. Qyre, bacalok, une të mirës keq nuk, nuk, nuk e kom edhe me i thonë, vallaj, sa të muna veç me s'disha. Edhe të zezës të bardhë, jo, edhe të bardhës të zezë, jo. Që të farë gruje, kom thonë, kur se ka pas në terezi, pa të nalë, do cemente, do asi, që ishin fjale, pasha Zotin, i shkon e suksesshme, bravo i koftë. Se është edhe pak ditë fushatë e bas, nuk po i ka hije bash që ashtu me fol për një njeri. Po nuk po kom qare bre, se ka bo përmirësim për 40 vene, pej 189 vene, kiamet në fund të ardhë në 86 vena, a qa ke bre që ashtu kërshi, se pasha Zotin. Dhe me thoj, i qitë, i kena për mas, ma të këqe se na. Për mu, për, për bacën është e mirë kjo, po nuk po i bjen latë për shkak të fushas. Nuk kom qare, pa i thonë edhe ati palit e kini konkurrent fort, bacalok. Mos ik, mos ik, sa të mundësh shtrëngohu, rrini vend, forcohu, qyre këto janë suksese, rezultate që nuk ja kem qpik na, Banka Botërore ka i thëtë, bravo i koftë, baca nuk është ka me bo, ku o mirë, o mirë, vazhdom. Oh. Shka ki? Shka shka kam? Po të thet, dora. Jo, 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 dora. ka nis, paralizohet. Që po thotë, kush është kryehajni i Kosovës? Ja, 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 ja. Ja, mos me ka imi, ja, poshtë. Bukur, po, duhet me lexu. O, vallaj, lexove që unë e pidi për kënë e ki fjalë. Po, me? Pasha Zotin këta dy nërveti janë përsh. Pasha Zotin edhe s'po du m'jau përmend emra, po të kallzoj drejt, baca po të kallzon drejt. Nuk, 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 nuk po nga mirë. Hajde, lexoma, në koftë që aty ku im ka kujtoj unë, nuk kam qef me, se fushati, nuk kam qef. Hajde. Fushata zgjedhore për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Ja, Ja. A fushat, a për zgjedhje, po. Le man pjesë dytë. A ne. Ja, bacalok, ja po shkoj me marketing, ja. Po shkoj me marketing e kthehem. Ja, pa të kallzu edhe kujt ju ka leju me hi në Kosovë, jo. A, ani, hajde herë, kujt ju pas ka leju? Vučićit i lejohet ardhja pa Vulinin. Që, që, lejohet ardhja pa Vulin. Po ai Vučići jo ka bën, ka derë lot krokodili, veç që s'o shkry, ka grithet me Bruxelles dhe me krejt njën ka edin, mujtë mi shti qatë qat, qat zeun, qat Vulinin. Mujtë mi shti në Kosovë, ajo hi, a peshe qysh ja, qysh ja bën sherrin veti njeri. Kur kush se ka nala, bile s'o lodhë për ta hi, aso dalë, po kishe po hi tinëz, kishe po dale, kishe po vije, kishe po... S'ka mo tinëz, edhe aj... O, nuk, nuk o ka e nalë veç Kosova këto. O ka e nalë Bruxelli për burë. Mm -hmm. Dash më arë ky garraveli gatë, ky Vučići, dhe të vjen, me s'dash, me tos ma mërë me që i lëshojnë veç në qofë naj telefon trup. Ke bra kujshi. Shkon bra me marketing, pa poshtë zotën, hajtë bra kujshi. Pa. Që pas kanë shty, jo me trotinitin bas, po me të parin. Me të parin, po shkojnë të e shty se erdha, me të parin, me të tretin duhet me dalë zgjedhje. Hajt, hajt, me dytin, hajt, hajt, me tretin. A është, a është një ditë qetësi, para fusha, para zgjedhje. Kush s'fol? E shtunja, e shtunja qetësi. Të premten ky vjen natën gjysë ditë kthehet, shtunën s'guxo kush me livrit as pej këtu, as pej të mbrendmi, as pej të jashtmi. Dilën, kër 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 ka. Ç'a bëhet me fol? Qysh me fol? S'ka. Tak, oh, heshtje. Po, po ka bëni me fol? A si dalë, ju kallzojmë, mara ju kallzojmë premten, të enjten ju kallzojmë për shtunën që s'ka me fol. Hajt. Popullatë e dashtun, kjo ke pjesa e parë e kanalit, po shkojmë me pak marketing e kthehemi sa ora. I knew when I first saw her. I don't know. We just have this like a click. It's just she's my best friend. A po mendoni për dasmën? Rej, hre, at, at, me kujdeshës, me kujdeshës, li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo, kedat, kedat, Moshe, Moshe, dhe Israel, dhe Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti je princesha dhe ai princi. I think you're probably nervous if you're not sure. Por përralla jote meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës suaj. Gati? Erdhi momenti yt. First Channel, kësaj radhe me ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Xhirime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vetë ju, ju veç thirrni. Kush rren i dek nuna. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Lenka Cosmetics. Albi Fresh Hudhër është krijuar posaçërisht për nevojat e flokëve të dëmtuar dhe lëkurës së irrituar të kokës. Shampo për flokë me aroma të ndryshme. Shampo për meshkuj me vitaminë. Parandalon rënien e hershme të flokëve. Shampo për fëmijë me proteinë gruri. Prodhuar nga Lenhart Cosmetic, Gjermani. Himalaya Stone. Që vjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet e kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jëm produkti këti shteti Me jarana në autobana Blejsa du se kejti kana Kësaj dem gjon pa shas qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti ma të mirën e shijove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po të pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Don e qmon kur të provone Ma me kur gjo nuk kom ndron hiq Delta Finance, qendra numër 1 në Zvicër për kredi dhe hipoteka. Jemi të shpejt, korrekt dhe diskret. Kredi për blerje, ndërtim ose rinovim të shtëpisë. Kredi për vetura, kredi për pushime. Tek ne kredia është e sigurt dhe me kushte të volitshme. Për 10.000 frank paguani një kamatë duke filluar nga 630 frank në vit. Delta ju ofron siguri dhe sukses në jetë. Shpejt, korrekt dhe diskret. Delta Finance. E, popullatë e nderume që është edhe pjesa pare marketingit edhe kanalit, të këtym pjesën e dytë, aty ku unë e bona copat e poshtë e nën me do gjipa të hongër darka, dreka, marrë rova që i gumet, që së më ka met qere, aftyrë, Jo, të erdhë besa gjaki pak, jo. Jo, marrë ti ku të vjen të baca knaqesh, ku qloshesh. Pasha zot. Ja, ba, jo, shkoj. Qaj ma të s'këna Mësëm, mësëm hek keq ma sy, mësëm, more Ja, ma ta ma puna me po hek keq. O, mishin dikon, dikon, s'po ma pjekin që duhet. S'ma kanë marrë dorën, alo, aty me pjadin. Po tu të na pi merë me shpirt, bërë kërshi, me si merë sa e me shpirt. Po, Ai, merë, i shlirë, merë, Çka të mujojmë, krytit mujojmë, çka s'mujojmë, gjuje. Po, po. Veç bërë masu, po po tu na po me hek keq kërshi. Ja, ja, me hek keq, ta ma puna. Ha, sa të mund është, ha, Ha, pi, rri, hiç mos ki dert, veç mos hek keq kështu, se sot më ardhi zbet. Sot bashkë të qysh. Një gjithë atë ka monu, do të të sos, në që aty do të sene. E, thot një titull i kanë ulur pantallonat. Qërë, qërë ku henë këta? Qërë si si ta shliroj unë kë, lazdrohet edhe të pëpëp, veç kur kësër. Që kom shkujt më në gazetat e kanë shkruajt. Po shka marrë me pantolla, ty në marrë i kanë ulë pantolla, pa po në vogël ma që i kanë. E kanë zona njonin. Qka, shka i kanë ulë? Ata që për të gjurë. Tashmë liderët kryesor në vendin tonë i kanë ulur pantallonat deri për fundi gjurëve përpara votuesve vetëm e vetëm që atyre t'ua rrëmbejnë votat. Ramush Haradini sot në Suharekë e ka marrë me vete njërin prej mijëra imituesve të tij, vetëm që t'i bëjë të qeshin në llogari të tij ata qytetarë që kishin shkuar në tubim përmbyllës. Para tij në një tubim në Prizren është parë duke hedhur valle kryeministri i vendit Daja Hashim. Oj, more ti djalë nal, nal, edhe ty lexu edhe ty folën në pak se mes ma ka përcet Ramushi, Ramushi nuk e ka marrë, po vallai krejt Suhareka i shkon aty, po të kallzoj sikur me pa kon. Qanej ka Deçani, qashtu sot, i shkon marifete, pa u baca, televizor. Po është një djalë që emitoj ke aty, shehe qysh janë gazetat për seri, emitoj ke qysh folë Ramushi, qysh ecë Ramushi, i bëj ke që si humori. Shaj për ke qytetatës, po. Po qaj farë djali ke aty, unë e baca e pau, Ramushi na e di bëtë mirë. As ti vrejt ke heq, i këshyr ke seri, plot atje bëjsh i shquaj kuqin koma i Blerim Kuqi, ai sekretar mu aty, ai ka pa dhonë dorëheqje, po u quaj ty Tu ja u dhonë do dekorata dove nëpër, nëpër popullat aty. Allah, Allah, kriske tupani, kryshi, arvo, për, që shpia, dhe, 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 ma, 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 hajde, e, të hasha. E, dashëm, dashëm, a se kena qysh, Allah i. Qyre, kush të vish të hasha aty, pritën pak se the me tupana, më the? Po, që, thot duke hedhur valle edhe, Daja Hashim. Allah i Që përndryshe një, një prej liderëve më të pashyretshëm në skenën politike, kur në pyetja argëtimi me masa. Pa din pse bre kujqi, po ky e ka qerën bajat, po ky s'lodhet për atë punë hiç, po po i valla ju hedh ke para tupanis, e dorë në gatë. Kush? To ne gjithë ka që duhet me po, këty në kush. Po edhe janë trullu pak, lesi janë lodh, janë lodh, janë këput. Ty thonë, o prit zetë, zotit votën, o qyre, edhe ty o bo me qafë, ha, kuj, pse, qita aty, PDK, nga gup, LDK, dup, Aleancë, mirë po, të në qatë këcy mërë të djalë, se ky nuk e një me nuk e qerë, ky, e qerë, rrenë si stabil, i madh, pa që ata edhe kur flet, edhe kur flet me popullat, edhe mirë me fol, pa, pak, ka, Mirë po, që ta shëret o krejt. O, mirë po, të këcy, pum, rapa, pum, pum, rapa, pum, pam. Allah, Allah, më më së ma, ma, hajtë që, ha, Ja, më, më, ka hije me këcy, jam djali i ri që. Marë po, vallaj ti po, po i lodh, diçka i lodh, a hiç s'o ka lodhët. So, mu i flet, o, rrno, Idriz Vehapi, bëjke zotërovec, kryetari i arshëm, o, rrnoft ky, Qyre burra mos leni, ky është kryetari, ky ka për, ju ka përmend edhe pa kon kryetar, tash ku të bëhet kryetar ju po qerak, qështu ju thejke, që, sot ju thejke, edhe mirë e kish, hajde. I zënë ngusht përpara këtyre lëvizjeve të oponentëve të tij kryesor, lideri i LDK-së Isa Mustafa me gjasë duke dashur t'i bëjë të qeshin, i ka sharë ata pak mbështetës të tij në fshatin Marevc të Gollakut. Po nuk është marrë LDD Isa Mustafa, po LDK. LDK të thash? Jo bre LDD po ta qet goja qashtu, LDK Isa Mustafa se Nuk huj po po përzihet me Nexhat Daci. Akademik, jam sot të thonë. Po akademik është edhe Nexhat Daci janë LDD. Mo bre burrë se s'flasin nër veti as janë kërkajës. Me si përzi këta dy s'bën me i përzi. Po të kallzoj drejt. Edhe kthjellu pak bra kojshi që unë u idhnova për Isa Mustafën. Në Gollak ju, ju ka thonë diçka, çka ju ka thonë se po du me të një ty. Ta shohim në këto ditët e fundit të fushatës se edhe sa poshtë do të shkojnë udhëheqësit e vendit, në mënyrë që t'i atraktojnë votuesit e pavendosur. Kojshi, ha, të kallzoj çka ju tha. Ja ka thënë se jo të kallzoj unë se e pava vet Isën edhe qaty foli bukur mirë. Ja u kom pru asfaltin, ja u kom pru ujt, i kom shtru rrugët. Për edhe para dyrve të oborrit çka keni ja u kom bo, ja u kom bo shyret, ja u kom dhez dritat, mos ma qitshi votin Allahu ju marroft. Qështu ka thonë? Po qështu më teksto edhe u kesh pa kë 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 edhe, edhe nuk pat faj. Ta në endi, këta kom bo, këta kom bo, këta kom bo, këta kom bo. Që të voten, Më se qitë, ma rroftë zoti. Se unë, ti lexoj lajmet, por na dush me më qitë qaj. Po, po nuk është bre mirë ajo bash mirë për Isën, po aty e njeu veten si në shpi. Si, si në hajgare, pas ka thonë. Si në familje, po si në hajgare. Si në hajgare... E, që ka i na khonë sot? Më kanë lodhë, valla, më kanë lodhë. Me dajnë e shë me PDK, Ferizaj, Rahovec, Prizren, Gilan, vrioni, vrioni, vrioni. E kena kohë. Qysh, po, më vëzherë edhe kerret e mira, bre. I me na lëshojnë rrugën krejt. Vallaj edhe po i lëshojnë ato vriu, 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 vriu. Po edhe këta, qyre edhe baci ka ra, bre, ka, unë baca i ka ka dalë. O, kisha një ma shpejt, vriu, vriu, të i marrë mrapa, edhe ku të është dikush s'mu duhet me hypë trotuare, ku të mundë është më jarë, qashtu shkruan edhe ka pa shkru, atëherë kum pa marrë në. Hajde ti, e ma me botë. Marrë atëherë kum pa marrë, theke, Kur janë ambulantat e kur janë këto që janë raste të shpejta. Ça kanë me drita dhe shka me alëshu. Po me au skaju, mos kaju ka pak. A, baca lëk. Veç ti në zonë torë viju e ti lëshojnë ato vriau, vriu, vriu. Kur këqysh krejt xhipa zi. Nuk din cili është aja ky. Vi shkojnë të janë zonë rrugën njëni tjetër. Por ja krejt zi që mos me ditë cilën është. Aty, për çta i nxojnë të tëna këto tubime këta? Po bre. Fluturojnë krejt. Edhe nuk ka rrugë Kosovë që s'është plot kerre. Eh. Edhe tanë veç tyne ju lëshohet rruga, mesela. Që ju lëshohet tyne, e, e kallën Kosovën. Shkoi Kosova. Përparoj me miliona, me sene, me uuu. Se të kryhen zgjedhjet. Le ma e që tyne marë se na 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 tranu, e shu gjysh që po kryhen dhe ndilën ma so, baj, marë bacalo. Pa kryhen, Ma, po lebra se edhe A baca. dhe bre, që shumë lek ec, bre. Rren rren qet baca not, po mu më ka kap siklet. E qa me folë, ne? Si, jo marë s'flas po, ui, qa kem me fol na. Mo bre kojshi qa kem me fol na për këtë Kosovë martire, që shkoj dom krejt, bile që të muj dit, u shkatru krejt i lau Durrësi, s'u ka këqyrë kush, Po, veç, ka bo dush me ma ble një pixh, Ha? një xhip, dush me Po, ma ble, po, ma bre, edhe një asi drite m'ja vnu për me, Po. edhe me më qu, ka po shkoj qëtaj, vi, Po vi. ma bra beq më si thuj po Peq, gjep. peq. Ma bra peq a shka është aj, po ma Qështu i thoj kullerat, prap, Ma shpigji. që kullerat, ma bra kojshi ashtu bëth prap se po më qet krejt të bërë tjetër Allah ile. Hajde dhe na i lajmë. Me akademikën jem konë një stag. Te Haki Rugova. Ah, E qa ka thonë? Nuk kom konkurencë, tha një stag. S'ni, tha për këtë mabe. A zëtën e kia ka da bojupin që asi da ke kalshon AKE, a nuk është zhruju AKE. Boll respekt kanë, ata vendlindja e Rugovë, se ju fotografit e Ibrahim Rugovë, se atje qëshëm qësh, i stogit veç, AKE, boll të respektojnë që tash e kini një kundër kandidat egër, egër. Unë nuk po i ngjatë atje, i ngje baca, ato një ngje, po kjo është zerë, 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 ruju, mos fol para vakti, së mirë. Ka folë ai forti. Hehehe, që shë keshë është pasë? Zotër, aj. Ai ka thonë një ditë fort. Kum knaqi marë. A, a ta ka thënë çka ka thonë? Hajde vra Allah, il, është, është, aj, është. E folli di. Veç pinxer ke pinxer. Partia fort, me nga një urinal në çdo hyrje. Ku, ku, çka është urinali, ka që e Pa qatë urin, te që aty e di, po që kjo nal po ma hushpa. Hajde, herë, hajde lexo ma krejt, bre, kujsh. Partia fort ka shpalosur të martën idenë për lehtësimin e urinimeve në të mbrëmjes në përhyrjet banesore të kryeqytetit. Në projektin e prezentuar përmes rrjetit social Facebook, ata kanë dhënë edhe shpjegimin prapa idesë së tyre. Me instalimin e urinaleve në çdo hyrje të objektit banesor, ne sigurohemi që nevoja e vogël të kryhet aty ku duhet e jo në dysheme apo në ndonjë kënd të errët siç ndodh tani. Si rrjedhoj, kjo shumë herë ka shkaktuar bezdi për banorët në ato hyrje duke ndotur hapësirat ku ata duhet të ecin. Sipas ekspertëve të Partisë së Fortë, kjo mënyrë nuk është aspak higjienike dhe mund të rrezikojë banorët nga sëmundje të ndryshme ngjitëse, thuhet në projektin e prezantuar nga Partia e Fortë. A vinini popullat, edhe 3-4 ditë janë votat, kë shoqi ka menu edhe ku duhet mi bo, Acen. ku duhet mi bo me, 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 me derdh ujë aty nëpër, nëpër, jo nëpër tokë, po mi avnu çdo hymje banesat, mos mi ardhë era e Putinit të dalin. A ka kush që menon, Ka i legen, tha ishin përpara. More le legenin, po ja u kish nu, ku, kush ka po kujtoj ke kysh, ka ish marrë kë kështu mashallah i ko. Që pse kanë thonë, tash qysh je të hez, i ke pi një, dy, tre copa, të rrok urina që me me Po, e hyn hymjet banesë e bëne. Këto hymje s'kan asnjëna dritë. Edhe ti veç kqyr djathtë, shmajt, kqyr djathtë e ki rrugën, kqyr shmajt, na i dritare, na i këty, te hymja banesës tërzis, që kërkoj vetë hena, ti që zë t'ja, More duhen me konë venat e caktum, o ti kryetari i fort. Duhet me konë venat e caktum, ti mirë bëll, mirë bëll ki menu, se një me ju vjen era hymje, dhe tu hynje, tu i dalë që ty në 10 katë, që shka janë, si bëjnë, nuk, nuk pastron kush as bëgjo. Dritat mos mi ndresh aty. Po dritat mos i ndreshni edhe liftat mos punojnë, një me njeri ku çdo pej dhetit katët e poshtë se të ngjitet, ka nevojë. Po shra zotin se është problem, lodhet njeri. Ama ti e ki menu, po me mujtë bre do WC publike, jo, jo në përhymje, marë burri forë se bohem kare, kanë me hije me dalë gjinja në përhymje. Ti e din, ti e din, je fugan je, me më ushteqe, e din, vallaj baca, të ka, jo marë, qëtu, qëtu të ka baca, baca të ka për marak. Unë be ki që të jam une. Ja, ja, baca ka për marak, kur t'i jep kjo ide të në knashme. Dej që ta, shka ka thonë, që ta nuk e më pëlqej fort. Jo, jo, që kjo mu më pëlqej. More, po, a e ka menu mirë, po, nuk e ka menu bash. Jo, bra, çdo hymje, bre, burri fort, se bohem kare, i gjojnë me pantall dath, alti, ka, ka të hime, ka të dalin. Ani, ne, ka i perde. Jo, e, diçka menu aty, po, jo, veç të, të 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 ledin, që ashtu. Edhe lej, bre, burri fort, se vallaj, vallaj, o, Ledin për ledin e kanë, o popullatë, të doshë, se u bënëm horë, si do me baca lu. Unë, se baca s'bot horë kur para juve, po unë e puna horë, se jam djalë i ri e ka e për shkretoj, që shtë po më thot baca, jo që e di unë e vetë. Ja, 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 ky po më gën tash po rrin mirë, kur ti bërtas fort veç tremet, të bap, edhe rrin mirë. Hiç edhe nuk po ka nevojë, o dhen, o i di, s'është. Taman bac kur dush ti, bac qysh dush ti, bac me ty jam, qëto e knaqin bacin, kurgjo tjetër. Po shkoj me pak marketing. Valla me bac kisha qofë, si dash po jemi si. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Lenhard Cosmetics. Alpi Fresh Hudhër është krijuar posaçërisht për nevojat e flokëve të dëmtuar dhe lëkurës së irrituar të kokës. Shampo për flokë me aroma të ndryshme. Shampo për meshkuj me vitaminë, parandalojnë rënien e hershme të flokëve. Shampo për fëmijë me proteinë gruri. Prodhuar nga Lenhard Cosmetic, Gjermani. Himalaya Stone. I knew when I first saw her. I don't know. We just have this like a click. It's just she's my best friend. A po mendoni për dasmën? Hare, Hare, At, At, Mikudeshës, Mikudeshës, Li, Li, Është koha për të menduar ne për ju. Zo, Zo, Kedat, Kedat, Moshe, Moshe, dhe Israel. Dhe Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti je princesha dhe ai princi. I think you're probably nervous if you're not sure. Por përralla jote meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës suaj. Gati? Erdhi momenti yt. First Channel, kësaj radhe me ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Xhirime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vetë ju. Ju veç thirrni. Kush rren i dek nuna. Që vjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet e kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jëm produkti këti shteti Me jarana në autobana Blejsa du se kejti kana Kësaj më gjon pa shes qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti ma të mirën e shijove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po të pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Don e qmon kur të provone Ma me kur gjo nuk kom ndron hiq Amoreti Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngrohje qendrore, si kaldaja me dru naftë dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe Mepa me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsi. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek ish-Zhitoprometi Gjakovë. Partneri juaj për cilësi. E, po po të dashtun kështu kadal kadal ja erdhe dhe fundi i kanonit për sonte, jo, se nesër për mua, apet, kam kërë që të me bacën, pina çaj, të ulëm këto, rake, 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 e, mërë bazalok me të kallzu diçka sot. Hmm. Pa, Se, a bëti, për natë, po, që tash njerë ta kallzoj një lajm mirë. Haj, ba, ba. I madh e i vogël, ngela, profesor e mësusa e profesora, nxonsa e, krejt kanë bo selam të fola. Binem, thanë edhe me qo, po, hajt, mas emisionit. Faleminderit shumë e bofshin hajr edhe baca ju bën selam shumë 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 i përshëndet tonë ata krejt popullatën. Baca i don fort. Janë lodhë me qitë fushat, po edhe kjo ik. Ka për Kthehem qëtyne seneve artistike, qëtyne seneve. Qëto sene i bojmë, i bojmë bashkë muhabet, e bojmë të mirën e të keqen e ata, këta. Mujshim kjo Kosovë ka dalë me marrë udhë, po mur udhë me emën të Zotit, se jemi të monitorum pe i. Na ishim konë ashtu, kështu, i të lamë duhet. Po, ko, ko se dhe njerëz, anë të mashtrohet që ashtu, e, që, bile, e thash, a dhe që të në fund ka i herë po interesona për qëta V, pik, I, pik, P. VIP, be. Po. Po, po interesona ka herë. Hajde, thash një të këshyri, tha, Blerim Derstani, tha, ka bo një tatu që të. Madonna, tha, pi 18 vjetë, tha, për 10 dollar, tha, ka bo fotografia, që që ka bo nona. Selena Gomez, tha, halo, tha, që është tani jo, zdi të vetën me loje, tha, i, i ka hek, tha, senet krejt. Ë, që është edhe pipi që rab gjota, për dhe, ajo, ajo fëmija, ti, ti, ne do vista, tha, tha, jo, tha, i ka hek, tha, krejt. Ku më zëma kes, nine bre baçalak. Që nine, po thëmë në une? Pe aty një fjalëve të mira që ma pruni qatë selam të mirë që më kanë bo popullata selam. Unë të i thonë faleminderit se tu e këshyrë shka po flet pi hala edhe me i thonë dy herë faleminderit. Ky hyn të pipi çerapat, o desh. A një që të kallzoj edhe një herë që kanë bo selam ata në Gilan, të më thu dy herë faleminderit. Nalo bre kojshi se nuk po kam dert bre, po boll bre jam irritu me qitë fushate, me qëta njerëz, me qëto qështu, me qëto, me qëto pallavra. Po ma bre kojshi bash për gjithë natë, po mu mu kanë sosë edhe fjalë bre kojshi tu i thonë ma, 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 ma. Unë du me folë edhe me nënë tonë, kësmet. Sa nëna këto? Qare. E vallaj sa nëna këto? Bare basha zotën, pa fol me, pa fol me ta me i thonë, që bre se nuk o të ngu bash forte. Krejt je të ngu. Nëna këto? More, krejt je të ngu, po që ta të fundit që e kam ngën bre kojshi me mujtë mu rahatu, bre, dhe qysh, hade ai, që ka bo ai këtu? Blerim Destani, a, e kam edhe siretin. O vizatua? Po, e kish bo këtu një shqiponje. Çka ka bo? Edhe ka shkujt aty, LD. Shqiponjën, pra. A, baca lok, shqiponjën, nasht, bravo i kurt. Eh. Shqiponjën, po ka qef, baca. Eh, po pse s'u nalshe që aty, veç me thonë, ka bo shqiponjën, edhe, hiq kjo mirëballë, kjo artist është kështu, mirëballë shqiponjën, mi di që është shqiptar, sa është që ta hek xhamperin, ase që me ndru tesha, që kjo lunë film, mama sa. Po s'po du marrë me folë për to heq, po edhe aj me arë këtu të baca herë. Jo, marrë, A do ta këtu? me ma thirë këtë djalin me ardhë dej këtu. Ku, a, a ngjihet me të kush? Ma e, nona sa ora ta thirë, Marët ka, aeroplanit i hyp. ka thirë baca i herë, pa ardhë dej not, baci kom edhe një, dy, tri fjalë me to, se ky kur e bën shqiponjën këtu, ky e don atë dheun, e don kombin, e don edhe baca, ka qef marrë për sqenë edhe njerë. E. Me ma thirë. Ka ma do ta këtu? Ja. Po, mu pet një çaj. Janë dal, janë dal të këshit, po pinë çaj, po folin për zgjedhje, për fushata, po folin. Ani, po shkojmë Se sa herë vjen, ma bën takaj, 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 A shkojmë edhe? edhe unë s'les me të heq, as e kthej kryet heq. Edhe po, mu veç më ka lëshu takati, se me më fol për gjend huj, tana herët ja kom mushturit gjak. Mirë po tash më ka lëshu takati, bacën se vet. A thu kush po fiton? Valla ke Isa që ka, valla ke Hashimi që ka, valla ke Ramushi që ka. Kështu më ka bu shpirtin, sikur që Qironi, krejt i din punë, apo tu për dadën, krejt i din punë, tërë veç man të veshjet, që ke, ke. Atje paske zogin si tuna. Qërë sonte domi, domi, me çka domi, më fshel se ti nuk di ka hen të lluga, në lluga, sonte kallzoju, thuju natën e mirë, nesër proma shihem apet, Ishalla imi mirë është nosh ishalla nuk se qitash ka marrë flak flak kanë marrë zgjedhjet fort kanë marrë veç ishalla pa telashe pa probleme i dalin në fund ecim natën e mirë bofshi. Popullat e dashur, motra vllazni, daje teze, ky ke kanali për sonte, shihem nesër proma. Ja na na van pozawa. Se na lojme të more i bëjmë vete. O kojshi, o kojshi jo. Hajde more se në 10 ora u bu more burri fort. Ej more kojshi, po s'po të bëhet vonë kur. Hajde mu! O prej kësaj pune. 30 dhe deri 22 duhet me punu për popull. Hajde bre kojshi ça ça po më kqyr kështu. O vallahi le po unë du shpinë e juve fort. Au, basalo.